Të gjithë ne kemi pranuar që toka shqiptare është shumë e pasur. Ne kemi një biodiversitet shpërthyes. Nuk do ta besoni, po t'ju them që ne për ditë shkelim mbi këtë pasuri, që janë bimët medicinale. Në Shqipëri është një doktor i njohur tashmë, Ylli Merja, i cili me dekada e ka studiuar, i ka kombinuar, i ka këshilluar për njerëzit. Por, ambicia e tij nuk ndalon këtu. Ai ka marrë një nismë krejt personale, që kjo pasuri e tokës tonë, që janë mira lloje bimësh medicinale, të studiohet për vlerat reale që ka. Për studimin e tyre, ai ka zgjedhur një universitet të njohur në mbar botën, i cili ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë do të bëj një udhëtim drejt atij universiteti për të njohur më afër se çfarë thon analizat e profesorëve atje për bimët tona medicinale. Na ndiqni. Kam bërë një udhëtim të gjatë. Ndodhem në New Jersey të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pranë këtij universiteti që njihet me emrin Rutgers dhe është një nga më të mirët në analizimin e bimëve medicinale. Pse jam këtu? Sepse këtu ka nisur një nga projektet më ambicioze të sjelljes së bimëve medicinale nga Shqipëria në tregun e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky universitet, krijuar dy shekuj përpara, e ka traditë studimin e bimëve në mbar botën, fuqive të tyre kuruese, efektet në organizëm, fal kombinimeve të bëra me to. Bimët shqiptare tashmë janë pjesë e këtij universiteti të rëndësishëm. So basically the well in case of Në rastin e këtij çaji, analizat vërtetuan se kombinimi i bimëve është i saktë. Kjo përzierje ndihmon ata që kanë probleme me mëlçinë. Non-volatile components that are called. Ne kemi analizuar çdo përbërës të këtij çaji dhe rezultati është mbreslënës në përmirësimin që ky çaj jep tek mëlçia. Nga ana tjetër, ky çaj ndihmon edhe në tretjen e mirë të ushqimit. I mean if you drink this tea, so it will help to digest the food. Kombinimet e bimëve po analizohen nga doktor i shkencave Rudolfo Giuliani. Çajrat vijnë të paketuara me përshkrim të detajuar për përbërësit dhe sëmundjen që kuron. Analizat në këtë universitet do të vërtetojnë nëse kombinimi është bërë si duhet. Puna kërkimore mbi formulat e doktor Yllit do të çojë në një nivel më të lartë mjekësinë alternative në Shqipëri, ku për çdo sëmundje të ofrohet edhe një kur krejtësisht natyrale. This is from Zambia. A mendoni se aromën e ka më të fortë krahasuar me çajrat e tjerë që ju po studioni? As a science. Well because the tea contains. Çaji juaj është e vërtetë se ka aromë të fortë. Ne po analizojmë përbërësit e tij. Është çaj shumë i mirë dhe i veçantë. Give the pleasant aroma. Po si erdhën formulat e doktor Ylli Merjes në këtë universitet? Këtu i solli vajza e tij, Laura. E diplomuar në këtë universitet për biologji molekulare, Laura ka këmbgulur që shkencërisht
të vërtetoj që formulat e të atit janë unike dhe të suksesshme në kurimin e sëmundjeve. Dega ime në fakt nuk studion vetëm gjenet e njerëzve, po studion edhe gjenet e bimve, ashtu si njerëzit edhe bimet kanë gjenet e tyre. Me gjenet e bimve ka një gjë që mund të luash me tom në mënyrë më të lehtë se sa mund të luash me gjenet e njerëzve dhe mund të bësh ndryshime, për shembull, po marr një rastin e bërzilokut me të cilin unë edhe kam punuar në laborator që jemi munduar ta ndryshojmë gjenetikisht që bërzilokut të mos ketë më sëmundjen e mykut. Dhe këtë gjë e kemi arritur duke punuar, domethënë, pas 8 brezash të bërzilokut. Këtë gjë mund ta bëjmë edhe me bimet medicinale, që mund të theksojmë më tepër një kimikat që ne na intereson për të shëruar një sëmundje dhe mund ta thellësojmë atë më shumë. Po, bëhet. Sepse në Shqipëri po mendojon do jetë një nga projektet që bëhet për herë të parë. Po. Ka që studiuar, flas. Po, po. Në bashkëpunim me një universitet në Amerikë, me një bashkëpunim me një profesor që ne e pam në laborator. Po, po. Në fakt nuk jam informuar se sa është kjo gjë në Shqipëri, por këtu është një gjë shumë e përhapur dhe produkti i bimës është një gjë që edhe ne kemi studiuar këtu me limonin, me formën e limonit që të ketë një formë të për shembull rrethore dhe të bukur nga pamja jashtme. Bimat medicinale dhe kurat e ndryshme të përgatitura në Shqipëri tashmë kanë gjetur edhe treg në Amerikë. Them drejtën, kur erdha me idenë e bërjes këtij biznesi, lexova domethënë se bëra një kërkesë në internet dhe shikova domethënë që nga 3200 bimë medicinale, 3000 të tilla ishin në Shqipëri. Edhe wow. Pash domethënë që ishte një faktor kryesor domethënë këtu. Edhe nga ana e industrisë farmaceutike këtu në Amerikë, 70% të bimëve medicinale janë të importuara nga Shqipëria. Bimët nuk kanë vesh dhe sy. As gojë që të flasin. Por janë gjithmonë rrotull nesh. Natyra i ka krijuar për ne. Çdo njëra ka një rol në organizmin ton. Mjafton t'i njohim që ato të na shërbejnë për të ndirë mirë apo luftuar një sëmundje. Njerëzimi nuk ka rreshtur si studiuari. Yllimeria është një nga ata që beson tek mrekullia e bimëve të natyrës. Madje edhe për viruse që shkaktojnë pandemi dhe që bota duket se është dorëzuar, doktor Yllimeria vazhdon të këmbgul se zgjidhja është tek natyra. Produktet në natyrë luftojnë virusin dhe koronavirusin. Pra, mbret i këti rruzulli toksor është njeriu dhe as virusi, as koronavirusi. Ne duhet ta studiojmë natyrën, ti studiojmë të fshehtat e saj, çfarë fshihet në përpetalet e atyre luleve, çfarë janë në ato gjëndrat e yndyrore të atyre gjetheve ose të lëvoreve të frutave të ndryshme. Këto gjëra duhet të bëjmë neve sot. Dhe virus e koronavirus, për mendimin tim, njeriu ja gjen atë zgjidhjen se si mund t'i mposhti. Pra, ne vetëm në Shqipëri mund të kemi jo më pak se 10-12 bimë të cilat janë me të vërtet antivirale të mrekullueshme dhe të fuqishme. Me esencat e çdo bime, doktor Yllimeria ka krijuar vajra kurativ dhe antiviral. Këto janë shishka me vajra të ndryshme esenciale. Që në këto momente janë këto jetike. Momente i mendojmë që janë jetike. Për shkak atje nuk i kemi konsideruar. Nuk ka vrasëse më të mira të mikrobeve dhe kështu sesa për shembull vaji esencial i rozmarinës, vaji esencial i sherebelës, mentja, dafina, dëllinja, e kështu me radhë, pra kemi antiseptik dhe antiviral plot bimë në Shqipëri. Që këto meren me pika? Tradicionalisht në Shqipëri, në periuda virozash, janë përdorur çajrat. Doktor Ylli, këmbgul që kjo tradit ka qene dura
për kurimin e këtyre virozave. Nuk duhet të jetë dembel në drejtim të përgatitjes së një çaji ose nuk duhet të përtoj që të marrit një dhe të pijë 2-3 pika vaj esencial të një bime ose atë propolis i merigon që kemi kompozuar neve për të luftuar këtë virus ose më sakt këtë armik mikrobiologjik të padukshëm. Në këtë situatë, shpitë tona mbajnë vetëm era klor, aromë, solucionet nga më të dushura ka kap paniku të vetë, dhe na duhet i qik aromë. Unë do të tregoja që me të vërtet këto bimë, nëse do të përdoreshin në për shtëpia tona, nëse ne për shëmbull bëhemi një grup njerëzish që sot të bjeri dhe një qik era humanizëm, era bamirësi, një grup njerëzish, për shembull, dikush që po, dikush që ka lishencën e alkoolit, dikush që ka të drejtën e distilimit të bimëve, unë që mund të kompozoj këtë recetën, të bëheshim bashkarisht 3-4 firma ose kompani, të prodhojmë atë dezinfektantin në mënyrë që gjithë spitalet tona të vinë era natyrë. Ndryshe nga dezinfektantët që po përdoren masivisht, Ylli Merja ka zgjedhur të prodhoj një disinfektant natural me alkol të zbutur nga esenca bimësh antibakteriale. Kemi kompozuar në këtë produkt këto tre gjëra kryesore. E para njërë tjetë antiseptik, vrasës i mikrobeve, viruse, bakterie, që të na kryeja të funksionin mbrojtës në organizëm. E dyta, të sprucohet dhe të avulloj let në mënyrë që në qofë se neve po e quajm duam të dezinfektojmë ambientin, të mjafton që ja disa herë t'ja bëjmë kështu dhe kjo aromoterapia fillon që të japi ndikimin e vet. Çfarë ke futur brenda? Dhe së treti, të jetë edhe një zbutës rigjeneruese i duarve, pra të mos më thaj, mos më dëmtoj dhe pikërisht këtë e kryejnë ato vajrat esenciale. Ishte viti 2000 kur Ylli Merja vendos të lërë profesionin e mësuesit të biokimis për të hapur portën e mbretrisë së bimëve. E sot fama e ti ka marrë dhenë. Doktor Ylli, si që të rasin sot, i a ka dalë të shëroj së mundje e vetëm me bimë naturale. Bimët që përdor ti, pa dyshim që bëjnë efekt në tyre, po unë kam dhere një gjë tjetër që ti me të folurën tënde, me fytyrën tënde, me sytë tënde qelën, ndikon më shumë se sa këto bimët për në pacientë dhe më të falenderoj. Në një rrugicë të Tiranës, poshtë me dreses, e gjendet dhe moria e formulave të ti, formula që po marrin edhe miratimin e profesorëve amerikanë. Çdo bim që ju shikoni këtu, ka të shkruar jo vetëm prej nga vjen, por edhe vlerat kurative për problemin që çdo kush ka në organizëm. Renditja është bërë me kujdes dhe për çdo klient bëhen edhe shpjegimet përkatëse se si mund të bëhet kombinimi i çajrave. Brenda një dite ke mundësi që pasurinë e tokës ta kesh në shtëpi. Këto qese të paketuara me bimë çuditëbërëse apo vajra kurativ janë vetëm maja e icebergut. Për të kësaj dhome është bota tjetër e këtij doktori, ajo e natyrës dhe serave që ai po eksperimenton. Shumë bimë çuditëbërëse ai dëshiron t'i kultivojë. Synimi i këtij doktori është që në një të ardhme të afërt, fermerët të jenë pjesë edhe e kultivimit të bimëve kurative përveç perimeve apo frutave. Sera të mbjella me perimet të cilat i përdorim për të ushqyer, por unë ndodhem
në mes të një sere çuditbërëse, e cila ka bimë medicinale që bëjnë mrekullira në organizëm. Është një serë e vogël, por me një vlerë të jashtëzakonshme. Këtu do të shohim bimë nga më të çuditshmet, të padëgjuara më parë, të sjella nga vende të largëta të globit. Sera ku ato po testohen, është vendosur në fshatin Ferras të Lushnjës. Kjo serë ka ngacmuar edhe kuriozitetin e profesorit të Universitetit Rutgers në New Jersey, ku formulat e përgatitura nga yllimeria po studiohen. Në këtë serë po mbillen disa gjëra të veçanta. Pra unë po kaloj tek aloe vera. Aloe vera. Të rrisha të aloe vera dhe po përpiqem mos i shkel me këmbë se gjuna. Po. Është bimë çuditbërëse. Po. Njerëzit kanë filluar ta njohin. Po sepse e përdorin për t'i marrë atë gjelin e saj. Por kjo kundra rudhave? Po kundra rudhave një dhe për forcimin e kockës dy për këto infeksionet. Aloe vera konsumohet si lëng, siç e tregtoni juve, si gjel apo mund të ham dhe gjethe? Si lëng e kombinuar, e gërshetuar edhe me produkte të tjera, për shembull me lëngun e mollës, portokallit, të limonit, e shtrydhur apo të kombinuara me pak mjalt, ndoshta nganjëherë edhe me pak raki. Aloe vera ngjan me kaktusin. Origjina e saj janë vendet tropikale. Ndërsa sot, aloe vera ka pushtuar mbar globin. Ajo po përdoret në mjekësi, si ushqim, edhe në kozmetik. Çdo vit, 13 miliard dollar qarkullojnë në botë nga tregtimi i kësaj bime, që njihet si antioksidant i fuqishëm. Sekreti i saj është tek xheli, që ndodhet në brendësitë të gjethes. Edhe pse një bimë që rritet me pak ujë, e gjithja e aloe verës ka një sasi të madhe xheli. Xheli përmban vitamina, minerale, aminoacide dhe polifenole. Bakterie që infektojnë organizmin luftohen pikërisht nga xheli i aloe verës. Ne kemi marrë Barbadensis Miller dhe aloe arborescente. Ne ju kemi rekomenduar atyre femrave që kanë kancerin e gjirit. Se dija që aloe vera ishte edhe për smundje të rënda. Po, e kemi disa bimë që ne me të vërtet jemi shumë të befasuar nga rezultatet. Dhe çantia saj është që ndikon për shembull mbi formacionet kancerogjene duke ngushtuar enet e qarkullimit të gjakut brenda formacionit. Si thua, i ndërpret furnizimin dhe ai fillon që të rrudhoset. Këtu tek neve ka ndodhur kjo gjë, domethënë ne kemi bërë me të vërtet mrekulli. Personi që ka tumor natyrisht nuk do ta përdor një muaj ose dy muaj, do ta përdori pak gjatë, vazhdimisht. Po. Në një periudhë kohore të gjatë, ta përdorim edhe pa patur një sëmundje të keqe për të parandaluar, për të regjeneruar, është shumë rigjeneruese dhe largon helmet nga organizmi, domethënë. Dashka ta marrim në shtëpi, domethënë. Aloe vera mbyll vet plagën në mënyrë fantastike. Të përshpejtuar. Do pra, të thotë ti e kaput dhe ajo e mbyll. Ne e kaputim dhe ajo mbyll vet plagën. Nëse ne duam për shembull që të marrim pak nga ky xheli dhe pjesën tjetër ta lëmë gjethe në frigorifer, buzët e asaj aty ku ne presim fillojnë që të mbyllen. Pra ajo e mbyll plagën edhe pse është jashtë trupit të mëmës. Gjembat e aloe verës kanë një lëndë toksike e cila kur të shpon e irriton lëkurën. Po prap kjo të shpon, të thumbon, të bën plagë dhe përsëri ta rigjeneron vetë. Hiqet cipa, kjo pjesa që përmban edhe këtë klorofilin, dhe pastaj xheli mund të merret me një lugë. Ky është xheli çuditbërës. Po. Që mund ta vëmë në fytyrë çdo natë. Kjo është për antirrudhin mrekullueshëm, ushqyesi i lëkurës, ushqyesi i flokëve. Po ju thoni që nga një lloj aloe vere specifike për fytyrën. Po. Është kjo? Po, është kjo. Është Barbadensis Tiger, që është për puçrat. Barbadensis Tiger është një me gjethe të gjerë, të trash, është e shkurtër dhe
gjethet i ka të ngjeshura me njëra tjetrën. Ajo është për puçrat. Ajo është për puçrat. Dhe në pamjen e jashme, ajo i ka ato pikat, kështu pika të bardha, të rreshtuara ose edhe të çerregullta. Gjelin e aloe verës nuk mund ta përdorin të gjithë ata njerëz që kanë bark, që kanë diare. Pasi kjo fillon që të shtoj peristaltikën e zorrëve, shton lëvizjet edhe ndihmon në jashtëqitjen. Ndërsa, do të njerëzit që kanë probleme me jashtëqitjen mund ta përdorin në mënyrë e kuptuar. Të mrekullueshme. Doktor Ylli Merja po kultivon të gjitha llojet e aloe verës. Kultivimi është zgjedhur të bëhet në vazo, të cilat ai i sjell në klinik për përgatitjen e xhelit kurativ. Në të djathtë time ndodhet një antioksidant i fuqishëm natyror, wow, që është molla e artë. Kjo ka një lule të veçantë dhe kjo lule bën moll, ndërsa fruti i kësaj molle, që ndoshta kjo akoma nuk është pjekur, ri i fshehur dhe i maskuar. Ua! Pra brenda kësaj kjo është molla e artë. Po do bëhet më e madhe? Sigurisht. Po sigurisht do të arrish sa një kokrë lajthi, veç se ngjyra brenda e saj do të bëhet një ngjyrë portokalli. Është një antioksidant i fuqishëm, përmban aminoacide të shumta, përmban një lumë të tërë me kripra mineralesh dhe vitaminash. Kam në dorë tre fazat e frutit çudibërës të mollës së art, nuk e kishim parë ndonjëherë, pasi është një frut që sjell nga jashtë, flas fara. Ktu është në fazën e lules. Këtu është në fazën lidhjes së frutit dhe këtu është pothuajse në fazën e pjekjes. Por pra kjo është pjekja teknike. Pra do të marrë një ngjyrë portokalli. Në fillim bëhet kjo kapsula e saj ngjyrë portokalli, pastaj kur kjo thahet, ai fruti merr një ngjyrë me të vërtet shumë interesante. Në çdo ser mund të ecësh kujdesur. Por jo te kjo. Në një hap që hedh ketë të paktën 4 lloje bimësh kurative. Kjo serë mund të krahasohet me një libër mjekësie ku asnjë fletë nuk mund ta kalosh pa e lexuar. Kjo puna jonë është një gërshetim, një përqafim i asaj të shkuarës të traditave mjekësore të popullit tonë me njohuritë e reja shkencore. Por kur unë isha në Finiq të Sarandës me një shokun tim të ngushtë të shkollës së lartë, takojmë Jani Lucin, babain e tij. Po të më dëgjosh mua, tha. Hajtë të tregojmë, tha, një bim. Meru me këtë, tha, meru vetëm me një, tha, dhe lëri gjitha tjera. Gjithë bimët e tjera. Po çfarë bime është kjo, i thash, që bë ka këto mrekullira. Shiko, tha, çfarë bime, tha, është një bim që njerëzit, tha, pas moshës 45-50 vjeçë e duan një çaj, tha. Ua. Edhe juve këto ofrojuni. Dhe unë po kërkoja këshu të ashtë që ky do më tregon të nojë pëmë, nojë shkurë, nojë një këshu. Kur shtrihemi aty në tokë, gjejmë një bimë neve. Tha, kjo bima, tha, ka një qumësht, tha. Si a i qumësht i nënave, tha, po i holë fare. Edhe ullëm këshu, më thotë muaja, bima, tha, është kjo, tha, shikojnë qik me kujdes, tha. Kjo që neve kemi. Ua! Më mendoj se ishim barat kia, për të pastruar, po thosha bile se pra, të pastruar. Kjo ka këtë veçori, të frenoj plakjen e gjendrave endokrine, të aktivizoj këto ndjenjat hormonale, qoftë mashkullore, qoftë femërore. Nëse e këpusim këtë, kjo do të nxjerrë një qumësht. Po ta këpusim një deg, thua ti. Po të këpusim një degz, për shemb, ja. Ua, shikoj. Këtë qumësht, kjo e prodhon çel në qershor dhe zhduket në muajin shtator. Pra don vetëm temperatura të ngrota. Ashtu si që duan për shkak dhe ky qumësht pihet ose kjo bimë akoret, thahet dhe mund të përdoret një gotë çaj në darkë. Tani po ta pijun këtë qumëshin. Po mund ta provosh. E hoqja një ditë plagje. Një ditë plagje. Të shjeton bër. Po. Tani kudo që të pritet kjo nxjerr qumësht? Kjo kudo që të pritet nxjerr qumësht, por problemi është që Ja. Ja, filloi të nxjerri.
pra bën mirë. Është më mirë për febrat apo për veshkët? Është për të dy palët, sidomos për ata që janë halkës në krizë. Krizën e zgjidh kjo. Ka në emër kjo bima? Po, ka emrin Tribolis Terrestris. Në emër kështu popullor. Lulja e dhëmbit të plakës. Ua, që ga vada. Pra, nga një bim që urisë për këshumë. Tribolisi në gjdo tokë, në gjdo loj parcele, rritet si bime keqe, duhet të vilet, ose kur kjo, ja pra, ne jemi tashi në gusht, kjo nga shtatori qelë, frutifikon dhe pastaj zhduket. Dhe këte kemi si një lule në saksi, atëre mund të agrim në salat të njom të freskët. Është e mrekullueshme. Ne kemi diamantin mbi tokë, smeraldet i kemi mbi tokë. Veç duhet i njohë. Unë gati e shkela këtë, mendova se ishte... Po pra vurare, po nuk vajti këmba, e pashëm. Nuk vajti këmba, ja. e ruan, e rëndia. Këtu kemi përsëri një bim tjetër të veçantë që është një lloj kungulli, por jo kungull gjelle. Quhet kukurbita kalabash. Nuk është kungull shqiptar, ne këtë fare kemi sjell nga jashtë, nga zona e Indisë dhe Izraelit. Ka një lule me të vërtet shumë interesante. Ne po e provojmë këtu, po eksperimentojmë mbjelljen e saj në dy faza, në mënyrë që të dimë çfarë t'ju themi fermerëve, plus që ata vinë e shikojnë. Pra, njëra është kjo këtu që është, si të thuash, faza e parë. Ajo tjetra që është ngjitur në atë tavanin e serës, dhe tjetra është ajo që neve kanë nxjerr frutin. Nani, fruti është çudibërës apo lulja? Është fruti çudibërës. Fruti, kungulli. Fruti, vetë kungulli. Në qovë se do të përdorim tullin e saj, është shumë e mirë si laksative. Ua, për byrek apo... Byrek, qa byrek? Byrek me kungull. Byrek, apo duhet shumë pak nga po, kungull? Po, jo me qa e ta është byrek, atë duhet zënë radhë në tualet njëzit. Dhe trishin janë në tualet. Përdoren vetëm farat e ti. A, vetëm farat? Farat i përdorin diabetikët dhe është me të vërtet një bim antidiabetike e mrekullueshme. Wow. Ka një shi ajo fara kur piqet si një tetracikline fort, dhe mund të hash dark për shembull, edhe mjafton pas buke 5-6 nga këto fara të këtij lloj kungulli. Veti përdor këto bim? Po sigurisht që po. I përdor apo s'ke kohë, apo jesi ai ustaj që s'ka kohë merret në shpinë vetë? Jo, merrem dhe unë di çfarë t'ju them përdoruesve në ditët e mëvonshme. Sepse sigurisht që pak a shumë 80% unë i kaloj një herë në dorën time. I kalon. Shumë fara kurative janë marrë nga vende të tjera të botës për të parë përshtatjen me tokat tona. Kjo është lulja e sahatit. Kjo ngjan me fushën e orës. Po, shiko. A krepat me të vërtet që tregojnë minutat. Fantal, se... po që duke ta mamë së sahat dhe kon duke thonë sahat. Ja, shikoj e në qikë, me kujdes. Është me të vërtet një qetësues i mrekullueshëm nervor. Kjo lulja mund të këputet kështu, e përdorim si çaj. Thahet? Po, sigurisht thahet dhe përdoret si çaj. Mund të përdoret edhe kështu e freskët, e shplan dhe mund ta konsumosh e grin dhe e han në gjell. Kjo lulja, pra pasi fekondohet, fillon të na formojë ato farat këtu në brendësi të vezore së saj. Këto farat kanë një vaj të mrekullueshëm. Edhe ky vaj po thuaj se i ka të njëjtat veti kurative, ashtu si edhe lulja e pasiflorës. Njëkohësisht, por në përqindje më të vogël, janë këto gjethet e pasiflorës, të cilat edhe këto përmbajnë qetësues, përmbajnë mucilagje dhe tanine, që qetësojnë sistemi nervor. Do të thotë që në mbrëmje, kur je shumë i lodhur, dhe këto frenojnë vatrat e sistemit nervor dhe bëjnë që, si thua, në një pallatë të tërë të fiken drita dhe të flënë banorët. Edhe kjo në të gjitha vatrat e trurit, të uli shkallën e ngacmueshmërisë dhe njerëzit
të gdhihen të qetë gjatë natës. Në fakt kam përshtypjen që ne shqiptarët kemi shumë nevojë për këtë lule, për lulen e saatit. Si jemi gjithkohë kështu të acaruar, vetëm për të vërtitur. Jo, ne jemi një popull i me të vërtetë i mrekullues. Ku i gjën të gjitha llojet e tipeve, si lulet. Si lulet. Si bimët. Po. Janë me 10 lloje bimësh të mbjella pranë njëra tjetrës. Dhe përshtatja duket e mirë. Këtë serë unë kam ngritur për të eksperimentuar disa prodhime të veçanta që mund të rriten edhe në vendin tonë, por sigurisht ta mbrojmë këtë produkt në stinën e dimrit. Kjo serë i ka çuditur fermerët e lushnjës. Ata janë mësuar të ngrenë sera me perime apo lule shtrydhe, por jo me bimë medicinale. Këto pemët ndoshta ju duket e pabesueshme, por kjo nuk është as 5 muajshe. Kjo pema? Kjo. Ka shpejt është rritur? Ka shpejt. Çfarë pema është kjo? Shikojmë, kanë dhënë të lule bardha, si lule qershie. Si lule qershie, bën një bishtaj që mund të shkojë disa metra e gjatë, mund ta shikoni këtu tek dora ime këtu. Kjo bishtaja këtu, po. Kjo bishtaja këtu. E shikojmë. Emri i kësaj është Moringa oleifera. Duke u marrë shumë me leximin dhe studimin e bimëve mjekësore, gjej një përshkrim të veçantë. Të kësaj. Nëse don një bimë mjekësore që të zvendësoj që nga qumshi i gjirit të nënës deri tek pijet energjike më të shtrenjtat në botë, këto natyra i ka mishëruar tek Moringa oleifera. Mund të themi që kjo përdoret për kurimin e shumë smundjeve, në veçanti për ata që janë me anemi të theksuar. Gjethja e saj mund të përdoret që për fëmijët anemik, mund të përdoret për të gjithë ata që kanë kështu osteoartritis dhe mund të përdoret deri tek rënja e flokëve. Po të njëjtën gjë mund ta bëjnë edhe këto lulesat e saj. Ndërsa këto bishtaja, ja bishtaja e vogël e parsa formuar, kjo mbushet me fara, por kjo mund të arrijë deri në 1/2 metri dhe mund të formojë brenda rreth 20 fara. Ka një vaj të veçantë që është me të vërtetë i mrekullueshëm. Mund ta pish dhe t'jep një relaksim të përgjithshëm të organizmit. E ke këtë vaj? Këtë vaj neve e kemi aty. Po sigurisht në sasira të pakta. Me mik. Duhet të mik. Shikoj lulet e diellit, se të bien në sy, është një lule shumë e bukur. Po, ja. Po, e përdorni edhe për shëndet. Për ndonjë medikament. Nëse do të shikojmë, kjo është nga ato lulet e zbukurimit, por po të kemi parasysh petalet e lule diellit janë të mrekullueshme si qetësues nervor. Kush ka nerva, kush ka pagjumësi, mund ta përdori me shumë interes petalen e lule diellit. Nëse këtë e thajmë bukur që merr ngjyrë të veçantë, të mrekullueshme si një flori, të mund ta bluash dhe ta hedhësh në gjellë. Jep një gjumë të qetë dhe jep një qetësi të sistemit nervor. Nëse do të ecim pak më tutje, do të vëmë re për shembull. Bima që ndihmon në shkrirjen e dhjamit në organizëm. Këtu më që më shumë se kjo sera që po na shkri. Tani kush doj të shkri dhjamin e të vikë këtë sera një. Ti i frujt djerë. Atëhere, kjo është Luiza. Që ka më cilë? Kjo afron me limonin. Kjo është Luiza si limon ose lemon verbena, emri latinisht i saj. Kjo bim ndihmon shumë mirë në shkrirjen e dhjamit në organizëm. Fale dhe jo vetëm vitaminës C, por edhe acideve organike që ndodhe në brendësin e këtyre gjetheve të kësaj bime. Dhjamin flasë edhe nga dhjamin në lëkur, po, por njëkohësisht edhe në shkrirjen e dhjamit të përgjithshëm në organizëm. Mund ta bëjmë si çaj, por njëkohësisht kjo mund të shkërmoqet në gjellë dhe ta hedhim si ashtu siç mund të përdorim rigonin, mendrën e majdanozin e kështu me radhë. E fermerët tashmë po mësojnë rreth bimëve medicinale, specifikat e kujdesit për secilën prej tyre. E gjitha kjo
që një ditë të jenë të aftë për t'i kultivuar në tokat e tyre. Destinacioni i kësaj sere të vogël këtu nuk është që të prodhoj dhe t'i japi të ardhur, për shembull, por është të eksperimentoj. Vinë këtu fermerët, i shikojnë dhe unë i them tash këtë produkt mbile në parcelën tënde, në tokën tënde dhe unë të blej prodhimin nga ju. Këtu tek sera, ne mund të shikojmë që ka edhe gjethet të zëna nga hiri, për shembull, ose pak të dëmtuara. Por ne nuk përdorim absolutisht asnjë lloj pleu kimik. Kështu, asnjë lloj pleu kimik dhe asgjë për spërkatje, qoftë pesticide, qoftë herbicide. E shikoj pra, se ka vetëm gjithçka është vetëm natyrale. Well, what this is interesting because at Rutgers we also do Po shoh që po bëhet një punë mrekullueshme në kultivimin e bimëve kurative. With moringa. Kjo është diçka shumë e mirë, jo vetëm për ju, por edhe për kërkimet tona si universitet, me qëllim që këto produkte t'i bëjmë të pranueshme për tregun amerikan. Common benefits, I mean, for us, I mean, to do in research and for, I mean, for you and for... Mendoj se Shqipëria ka shumë potencial për produkte të tilla në Amerikë. Doktor Ylli ka krijuar kremra dhe vajra për të cilat ka interes tregu amerikan. Nëse shkencërisht vërtetojmë se këto janë kombinimet e duhura, atëherë këto produkte janë vërtet të bekuara. The science to commercialize the I mean those products I think that will be really a plus. Megjithatë, përveç serës, fuqia e doktor Ylli Merës mbetet tek bimët që ai gjen në natyrë. Në gjendje të egër. Me të ne do të bëjmë një udhëtim në disa zona të Shqipërisë. Fillimisht në Shishtavec, për të njohur me një dru çuditërës. Universiteti Rutgers në New Jersey analizon formulat që kurojnë sëmundjet e vetëm me bimë në natyrë. Formulat të përgatitura nga doktori shqiptar, Ylli Merja. Purat e ti kanë gjetur treg edhe në Amerikë. Doktori shkencave Rodolfo Giuliani ka preferuar të vijë vetë në Shqipëri për të njohur me bimët e rrallat të tokës tonë. Unë isha në Amerikë para 2 muajsh, aty bëm një regjistrim të kompanisë tonë dhe duam që nëse do të çojmë një produkt atje, të jemi me të vërtet dinjitoz, pra atë çka ne na jep natyra, që është kulminante për nga vlerat, po kështu ta paraqesim edhe në tregun botëror. Duke bërë, si të themi, të mundur që të përqasim, të përqafojmë ato çka ne kemi pasur nga e trashëguara me shkencën moderne të kohës, kjo do të ishte me të vërtet një arritje shumë e mirë për punën tonë dhe njëkohësisht le të ju mbetet si trashëgimi brezave që ne kemi këto smeralde, kemi këto diamante në sipërfaqen e tokës. Le të nisim udhëtimin drejt magjisë së bimëve. Për të njohur me një dru çuditërës. Jam në pyllin më të madh të mështeknave në Shqipëri që e ka zona e Kuksit. Konkretisht këtu ndodhem në Shishtavec. Është një pemë elegante, shumë e bukur, me gjethen e së cilës banorët e kësaj zone kanë plotësuar të ardhurat e tyre. Por pas 90-s,
si çdo gjëje që i humbi vlera edhe këtij druri të çmuar që sot po rikthehet në vëmendje fal vetive kurative që ka sidomos gjethja e tij. Për një profesor universiteti që gjithë jetën ja ka kushtuar analizimit të bimëve medicinale dhe një doktori që këto bim i vë në shërbim të organizmit të njeriut, nuk ka pyll më të bukur se ky. Për ta, është një pasuri e paçmuar. Kjo është pema e mështeknës, e quajtur ndryshe edhe bukuroshja e pyllit. Pra, një filiz i holli gjatë, por çfarë fshihen në këto gjethe, që era i përkund shumë lehtë pas këtij bishti të vogël dhe të shkurtër. Pra, fshihet me të vërtet një fuqi çuditërse për organizmin e njeriut. Është pema e vetme që largon ujin nga pjesa e epikarpit të zemrës. Pra, duke nxitur epitelin renal të veshkës të largoj ujin e tepërt, njëkohësisht duke përmirësuar dukshëm qarkullimin e gjakut, bën që ky ujë jo vetëm në epikarpin e zemrës, por edhe ajo pjesë e likidit të brendshëm që mbledhin në pjesët intestinale pacientët e ndryshëm. Pra, këtë lloj kurimi e realizojmë 100% duke përdorur çajin e gjetheve të mështeknës. Ky pyll mështenke është krejtësisht i paprekur. Është si ato vajzat e holla të gjata, me ato flokët e shpupurisura në majë, si çka kjo pak dega dhe prandaj quhet kështu. Mështekna jo vetëm që është bukuroshja e pyllit, por është edhe ilaçi për të bërë bukuroshe, për të dobësuar, ha? Që do të thotë, kjo të bën si vetja e vetë, të bën të holë, të gjatë, elegant, elegante, të bën si fiber. Si ka mundësi? Po, atëhere, gjithë këtë magji të vetën, kjo po thuaj se e pshe aty tek guzhina ku përpunohet lënda organike e këtyre rënjëve që merret dhe shkon dhe pastaj përpunohet dhe ushqehet dhe mbahet në këmbë gjithë kjo pemë. Ua. Pra, përbërësit fitokimik që ndodhen tek gjethet e kësaj peme, nxisin epitelin renal të veshkës që të largoj ujin e tepërt nga organizmi. Që do të thotë, duke e vënë veshkën, por pa e lodhur atë, të largoj këtë ujë të tepërt, kjo ka edhe një veçori shumë të veçantë, është shumë selektive. Do me thënë, në qoftë se do të marim një shkarkues tjetër, ajo largon ujin së bashku me kriprat minerale dhe kjo duket sepse urina është e rëndë dhe është e pasur edhe me mikroelementë të tjerë. Ndërsa, kur përdorim çaj në mështeknës, urina na del me pH specifike 1000-1015-1020, pra pa shumë kripra, pra kjo kryen atë veprimin selektiv, mbron kriprat minerale për organizmin dhe heq vetëm ujin e tepër që ndodhet. Profesor, ju a e njinit më pak të pemë? Po, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo pemë kultivohet, por nuk e kemi në gjendje natyrale si që është këtu. Ky pyll është shumë i bukur. Unë jam i nderuar që ndodhem këtu. Sipas një statistike, Shqipëria ka rreth 3000 bim heterovajore. Mes tyre janë edhe shumë bim të ralla, të cilat kanë vlera kurative për sëmundje kronike. Dikush nga fierat shkrin guri në veshka, po, dikush është për të larguar parazitët nga organizmi, është edhe për të luftuar anemin. Nëse do bësh një shëtitje me doktor Ylli në për Shqipëri, në çdo hap që do hedhësh, hapi duhet të hedhësh me kujdes njëherë, sepse kudo që kur shkel këmba, ka një bim që shëron një sëmundje. Që pare e hëngre atë tartufje. E pra po janë në përrënjit e këtyre pemve bëhet. Edhe kjo shëron? Edhe kjo, është tre gjethëshi. Pra mund të shikosh. Wow. Edhe ka veti të mira kurative, sidomos për njerëzit që vuajnë nga anemia. Pra nga bimet, neve mund të marim shumë mirë atë hekurin që mungon, atë magnezin, kalcimin e kështu me radhë.
Nuk po të pismë vërtoj se këtu kemi shumë njime dhe... Dikur kam ardhur në këto zonat këtej, si për ti certifikuar, dhe në një metër katror ne nxorëm gjithsej 23 lloje bimësh. Wow! Në një metër katror 23 urimora medicinale. Bimësh medicinale dhe në një zonë tjetër në Bicaj 18 bim për 1 metër katror. Me dhe këtu kemi dellin gjethe ngushtë, gjethe gjerë, kemi lule tokzin, kemi firin e këto. Në 1 metër katror. Në 1 metër katror atëre unë do fusë edhe vendlindjen ti me një vitë në Tepelenës. Nuk e lëdot. Nuk e lëdot. Edhe ajo në lartësin 2212 metra. Çuditërisht ka vetëm lule me 5 petale, 5 nën petla, edhe 5 thekë dhe një pistil. Zgjyra e tyre është shumë interesante, do të më kam shkuar disa herë kur isha mësues në gjimnazin e Nivicës. I qova njëherë në majën e malit aty, sigurisht mali ishtë totalisht i zhveshur. Dhe formule e bimës ishte kjo 5-5-1, 5-5-1, asë një gjithë tjetër veç kësaj. Bota e bimve është vërtet magjike dhe ajo ka sekretet e saj që duket sikur nuk kanë fund. Duhen ditë, muaj dhe vite për të kuptuar vlerat kurative të çdo bime në sipërfaqen e tokës. Udhëtimi ynë me doktor Ylli Meren dhe profesorin e Universitetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk mbaron këtu. Të dielën e ardhshme ne do të udhëtojmë drejt prespës së vogël dhe të madhe për të njohur me bimë të tjera kurative si dhe në zonën e Kuksit ku doktor Ylli do të na bëj ta shikojmë tokën ndryshe. Herë tjetër kur ta hidhni hapin, kujtoni se keni shkelur në një bimë çuditërse në shëndet. Thank you.